qatë sincerisht, po full, qatë shpesh shpirti që se di ku e ku në maherat. Ku e ku në maherat. Jo, së rëzësht po të thëmë, pe shpirti po të thëmë, prej zamrës. Shumë përëndirë. Edhe orime, orime kjo është. Kjo, me s'ko parës, nuk ko parës që e pak mund që ka ndusë. Për që dhe na e kemë obligim. Munët me pas sukses aty ku shumë kush ka menu si kur nuk munën më zilë disa nyje, se ka shumë probleme, se sistemi ju në shëndetësur oj pa aftë mi shëru njerësi tonë. E kjo po të regonë si doktora tonë i kemë atë mirë, po kur kanë edhe odheqje, leadership mirë, Ministrinë e Shëndetësisë munët me pas partneritet dhe munët me pas sukses t'jash zakonshëm. Për këtë arsye e përgëzoj Uranin se o shembol i suksesit një lideri mrena qeverisë.